Ka shkuar mbi 93 persona numri i të vrarve nga sulmi terroristi ndodhur ditën e dieshme kur personat armatosur qelluan një sallë koncertesh në periferi të Moskës, të zyrtarët rus, kur mes tyre ka edhe fëmijë. Autoritetet shëndetësore thonë se mbi 145 është numri i plagosurve, prej tyre rreth 60 në gjendje kritike. Sulmi ndodhi në sallën Krokus City në Krasnogorsk, në mbrëmjen e së premtes, ndërka që janë 11 arrestuar, mes tyre 4 terroristët, 2 me pasaporta nga Tadzhikistani. Mësohet se gjatë operacionit ka pasur edhe shkëmbim zjarri. Agjencitë botërore lajme mes tyre Reuters dhe BBC informuan se grupi militant Shteti Islamik ka marrë përgjegjësim për sulmin në disa kanale në Telegram të lidhura me të. Ndërkohë krerët e shërbimeve të sigurisë së brendshme ruse, ministrisë së brendshme, Komiteti Hetimor dhe Gardës Kombëtare Ruse i raportuan presidentit Vladimir Putin mbi ecurinë e hetimeve për sulmin terrorist në sallën e koncerteve të shtetit Krokus, e bëri të ditur zyra e shtypit e presidentit rus. Video të shpërndarë në rrjetet sociale treguan persona armatosur teksa hyn në sallë hapin zjarr përpara fillimit të një koncerti nga grupi muzikor rus Picnic. Në pamjeshtje dhe moment kur 6200 të pranishëm që po ndiqnin koncertin, alarmohen nga të shtonat me armë dhe tentojnë të largohen për të shpëtuar jetën.